Il se veni në kanalin Alba Store. Përshëndetje, ju lutem ta postoni këtë shkrim dhe dëshiroj të mbetem anonim. Kam nevoj për këshilla tuaja, çfarë do qofshin neve në ndihmon. Sepse po lexoj shpesh komente që janë rana këto histori. Por besoj, kush ka probleme, po ndihet i lirë të shprehet këto si on. S'po di nga t'ja filloj, sepse jam e lodhur shumë. Sidomos koheve të fundit, jam e martuar dhe kam një djalë. Sa nuk kishim djalin, me burrin kaloni mirë. Mirë po, me lindjen e djalit, burri im u largua shumë nga on. Disi, si kur nuk isha gjallë. Sillej shumë keq dhe ftohtë me mua. Sidomos në prani të familjes së vet. Ne jemi jashtë, për familja e ti vinë shpesh këto. Si në bazar, dhe ndihen shumë zotëmi kur vinë. Dhe komandojnë. Dhe me telefon vjetëherë në ditë. Qaq, sa s'kemi kohë për veten. Dhe asë për djalin, po kush i ka fajit këto, na vetë, sepse lejojmë shumë. Jam mundu shumë herë me bisedu me burrin, në mënyrë të qetë, pa kriju probleme. Që ta gjejmë një rrugë të bisedojmë për gjëra tona. Ne të dë, a jasë që dënë të një. Jo, unë i kom familje, çdo gjë që kemi, ti ka me ju të regu atyre, zhëcikrim, morem duket vetëm kur flenë bashkë jo, tjerat krejt po. Kështu që, ata po kanë mundësi të flasin, të përzien çdo kënd, a on si shërbetore e ti. Për nga parja, as që e lodhi kryt, ju qaj edhe vetë. Nuk e besane, unë qoj shumë, ju ndihmoj, sepse jom rritë në skamje në mjerem, por me edukat dhe kultur të mahneqme. Sepse keshim babin njëri të lartë, me mendje të shëndosh. Kështo u mundova dhe të burre, për burre, s'ma den kodhë. Dhe më shkel, shumë, kjo gjë po më vjen keq shumë. Pse s'kam rëndësi as pak për burrin tem, e kom marrë patentin që 9 vjetë. Kur s'më lejon të vozes, jo jo djali, jo këto, jo atë, kom nisë mos me duru gjithmonë mbyllë. Çfarë jete është kjo, mazi, se në kohë të ale bungët, njerës të prapambetur, shumë kjo familje. Qenka e vështirë të rritesh në një familje të shkolluar, gjithmonë me libra në dorë. Dhe kur martohesh nëse familje pa pik shkolle, e pa pik kulture, ekstrem, zdihet kush është gru, e kush është burë, tonë për njëherë folin. Tonë në kratjani tjetrit, edhe nëse e kanë gabim, për ta, normal. Për nga ana fetare, rrafsh janë. Burri jem as një dovë se den, jo se djalin kur se mësan, të gjitha jam saj on. Djali em den shumë dovë, që më lunturën shumë, sepse unë po i përcjelja ta që ma dha baba dhe nana ime mua. Por ma kryesoria burri jem, që si pas ti, unë gjithmonë duhet të qeshe dhe t'ja respektoj familjen. A qonë mërzitem, patmet s'ka dhe, dhe shpesh më thëtë, nëse nuk të rrihet, shka dhe djallin, ky është i ime. Kjo gjë po më qmenë, jëm lodhur nga kjo situatë, arsa kom pilu edhe onë, me zhurmë, si a respektoj me prendrit e ti, njëri i akullt ashtë,
kur nuk qesh, kord nuk të disponan. Bëhet nervoz me ne. Kisha dasht që të mi thot nga dal të gjitha në mënyrë që ti kuptoj më mirë. Po s'mi thot kord, vetëm hesht. Më ka ndodhë të shah disa andra pak të qudeqme, po jo, se dija zvet, jëmë shumë keq, vetëm zhurmë, zhurmë, nuk shkon jeta kështo. Edhe onë jëm njere, kom djenja, por edhe nga njëherë nuk jam mirë, e kësë më kuptan. Që 6 vite unë nuk jam mirë, por e shty jetën për para. Ky rrën si i huaj më duket që s'më dan, po ndihem e pavlerë. Nuk po mjaftoj ka vetëm punë, pastrem, botë e sjelljet mira e edukar, po jetoj me ta e i kom lanë krejt familjen për ta, jëm tre, e kur thena jetoj katastrofë. Po më dhimem familja, një tregu, e kom vetëm një vlla hastret. Babim ka ik, jam në halë si të jetoj kështo, pa respekt, pa dashurin e ti. Dhe të ndahem, s'më bën zemra. Kemi djali në mes dhe kujtoj detet kur eshe mirë. Kjo më lëndan, se di dhe disa. Një dit një komshie më tha, kujdeso për burrin dhe vjehrës se po të bojnë diçka pas shpinës. Që atë e pash që diçka me të vërtet s'te ka ka në regull. Edhe vendosa me i rujt, po qka me pa, jëm të me rujt. Një det e blejta një kamerë vogël dhe në gjitha në shpe e instalova në telefon. Kur dola, shkova tek familja, unë e kum kuptu që ata eshin të e kryat punën bashkë, non e birë. Jom qmen që atë, s'ko mujt me besu. Ja kom njës me kajt e me bërtit me të madhe, sa zdesha, qka me bo ma? Edhe vendosa që, nëse do një ta dini vazhdimin e historis, se që përndodhe kur ju tregova videon, burret dhe nënës e ti, bëjene subscribe.